Vllaznia arrin një tjetër fitoren e miqësore të prag sezonit, pas asaj me Kastriotin këtë herë ka mundur me rezultatin 1-0 Tërbunin e Pukës në ndeshjen e luajtur pas ditën e sëmërkurës në fushën sportive Reshit Rusi. Golin e vetëm të takimit e ka shënuar sulmuesi Ganezi sapo bler nga skuadra shkodrane Charles Acina, që në pjesën e parë dëndon se kuqeblut kanë krijuar edhe rastet e tjera shënimi, nuk ka patur gola të tjerë. Në këtë ndeshje janë provuar edhe mesfushori nigerian dhe një portier serb, por duket se asnjëri prej tyre nuk do të jetë pjesë e Vllaznisë. Duke folur pas ndeshjes, trajneri Armando Cunga është shprehur i kënaqur me paraqitjen e futbollistëve të tij, ndonse ata janë në një periudhë me ngarkesa fizike. E rëndësishme është që ishte fitore në aspektin psikologjik. Si ekipi krijoi raste shumë të përshënim, megjithëse ndeshje pozitive për ne, të pas parasysh edhe ekipi i Pukës duhet përgëzuar për lojën. Përëndimit e mi ishte maj fort se kë ekipi i Krujës, si kur se edhe sportistat nuk kanë kanë në freskim në tynëve fizike, pas i di kemi punu me dy seanca forcë dhe kam të tynë kanë kanë të ranume normalisht, gjatë cilin edhe kuptoj edhe në si të njerë, por edhe më shprejnë edhe sportistat, por duke marrë gjitha këto probleme parasysh, besoj se ishte pozitive. Për dy bleret nuk kam që thamo, sepse atë janë bleret dhe janë pjesë e Vllaznisë tashmo, edhe në fakt edhe loja tynë përëndimit e mi ishte pozitive. Lutari sot që ishte në provë është një lutari dhe i nigerian, cilët në uafru mram, par mramit, më falë një ma sakt, dhe natyrshëm i dhami mundësi për të pa në fushën e lojës. Në gjithate, nuk më duke sa është lutari nëmë, së të më në pyke me e fillt, ma te për ishte lutari cili veprote ma mrapa, kërë që realisht Vllaznia ka nevoj për i sulmus tjetër, pasi tashmo vetëm Charles Acina është lutari vetëm sulmus për momentin, kërë që Vllaznia ka nevojë edhe për sulmues tjetër. Drejtuesit shkodran janë duke punuar për organizimin edhe të një ndeshje tjetër miqësore ditën e shtunë, por ende nuk është përcaktuar kundërshtari, megjithatë stafi e ka të nevojshme ta shohë sërish skuadrën në fushë përballë një kundërshtari, sepse vetëm kështu konstaton më së miri gjendjen reale të saj.